Një rast tragjik që na ka ndodhur sot në komunën e Malishevës. Kanë hasur një person ato pa vetëdije. Banesa ka qenë shumë e tymosur, siç jeni njoftuar ju për një rast tragjik që na ka ndodhur sot në komunën e Malishevës. Ne si polici në orën 12:55 minuta kemi pranuar një informatë për një banesë në banimin kolektiv social që është në lagjen Mirdita, që është duke djeg një banesë dhe kemi njoftuar njësinë emergjence dhe njësinë e zjarrfikësve që t'i ofrojmë ndihmë banorëve që dyshohet sipas informatave që kanë qenë brenda. Në vendin e ngjarjes kanë arritur njësitë tona, kanë njësitë zjarrfikëse dhe emergjencat shëndetësore, të cilët e kanë hasur një person ato pa vetëdije. Menjëherë është shoqëru, është marrë dhe është dërgu në qendrën e mjekësisë familjare, ndërsa dy fëmijët që kanë qenë në banesë janë dërgu nga një banues aty pranë. Mjekët e kanë konfirmuar vdekjen e tyre në qendrën e mjekësisë familjare. Mosha e viktimave ka qenë 35, 9 dhe 12 vjeçar. Edhe në vend ngjarjes, edhe ju e keni vrejtë që kanë qenë hetimet rajonale që kanë kryer vendçekimin në vend ngjarjes, ka qenë prezent edhe prokuroria, e cila ka mbikëqyrur hetimet. Me urdhën të prokurores, viktimat janë dërguar në mjekësinë ligjore për ekzaminim mjeko ligjor. Kjo është informata të cilën e kemi deri më tani. Sipas këqyrjes vendit të ngjarjes, a dihet akoma se çka ka mujt me shkaktu zjarrin aty, ose të paktën a ka pas zjarr taman, se po thonë që kur kanë hyrë brenda ka pas veç tym? Kjo është edhe informata që ne e kemi për momentin. Banesa ka qenë shumë e tymosur, edhe burimi i zjarrit edhe arsyeja janë duke bërë hetimet ende, që momenti që të marrëm edhe një raport nga ekspertët e zjarrit, edhe nga shikimi i hetuesve të krimit teknikës, ne mund të konfirmojmë burimin e saktë se si ka ardhur te zjarri. Nuk bëhet fjalë për bombol gazi që u raportu në fillim? Deri më tani nuk kemi informatë për bombol zjarri, sepse nuk është ndëgju nga dëshmitarët për ndonjë eksplodim aty. Faleminderit edhe juve.